Sí. E creu, një vit të shkollës e mesme, pastaj vazhdoj edhe të punoj të kryej vitet kryuese. Të vështësive të mëdha ekonomike të familjes e ndihmon të atë. Bashkë me një vozetës, më vonë punoj edhe si konduktori. Punon të në autobusin e firmes, shpendi komet të saj, ajo më prit edhe në këto anë. Që nga dëntori i vitit e 1998, kur u formua një siti i vitis në kuadrë, burimi në kuadrojë në rrë të saj. Thank you.
Të nderuara familje të dëshmorëve dhe martereve, invalid dhe veteran të UÇK-s, përfaqësues të institucionit të shtetit dhe juve qytetarë të nderuar, ju përshëndes. Sot këtu, në vitit të Marecit, po përkujtojmë 61 dëshmorët e komunës së Prishtinës të rënë në betejat e Malcisë së Gallapit dhe 36 martireve të lirisë. Në shenjë kujtimi dhe respekti për gjakun e derdhur për liri, ju ftojmë për një minutë heshtje. Lavdi. Të nderuar të pranishëm, kam nderin që në emër të Këshillit Organizativ të Epopejës së Gollakut dhe të fshatit Marec, të lexoj listën me emrat të dëshmorëve të komunës së Prishtinës, brigada 153, si dhe listën e martirëve të lirisë të rënë në Marec gjatë muajit prill 1999, gjaku i të cilëve u bë udhërefys i shtetë formimit dhe lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Lista e dëshmorëve të brigadës 153, zona operative Llabit. Afrim Vitia, Ali Vitia, Afrim Gashi, Azem Babici, Agim Osaj, Adron Maliqi, Baki Pacoli, Basri Canoli, Besim Berisha, Besim Vitia, Burim Vitia, Bejet Brajshori, Demir Vitia, Dalip Alshiqi, Enver Berisha, Enver Vitia, Fadil Balaj, Feti Haxholli, Florim Imeri, Hajrullah Abdullahu, Ibrahim Krasniqi, Isa Kastrati, Ismet Aslani, Isuf Ademi, Jonus Zeneli, Isuf Ferizi, Lutfi Vitia, Milazim Canoli, Nezir Pacoli, Naim Hyseni, Nazmi Karafeta, Nezmi Lumnica, Rahim Gërbeshi, Rahman Murati, Salim Atoshi, Sefedin Vitia, Selim Berisha, Shabi Gërbeshi, Shaib Pacoli, Nazmi Pacoli, Sokol Sopi, Suleiman Jashari, Veton Ibrahimi, Gjavit Gashi, Zjaver Vlasaliu, Zahir Haxholli, Naser Sekiraqa, Selim Bislimi, Enver Pacoli, Agim Prestreshi, Aziz Makoli, Avnis Ediu, Hazir Hajdini, Hamdi Gashi, Halil Jakupi, Mentor Leposhtica, Namon Shaqiri, Sali Hasani, Ramon Dini, Remzi Syla dhe Jaher Syla. Gjithashtu, pjesëmarrës të nderuar, sot do të përkujtojmë edhe 5 dëshmorët e zonës operative të Karadakut të rënë në fshatin Marec. Këta janë Muarem Ibrahimi, Musli Imeri, Ibrahim Uruqi, Besnik Maroca dhe Bahtir Jahiri. Lavdi jetës dhe veprës e dëshmorëve dhe martirëve të rënë për liri. Të nderuar pjesëmarrës, tani do t'u lexoj listën e martirëve të rënë në gjatë luftës, listën e martirëve të marrë. Arife Vitia, Tahir Vitia, Muarem Hyseni, Faik Vitia, Bejtullah Metoli, Hafize Sponca, Halime Pacoli, Enver Pacoli, Albon Gërbeshi, Fatmir Adem Vitia, Fatmir Sabit Vitia, Fejzullah Gjeladini, Fehmi Makoli, Belul Makoli, Sahet Makoli, Naser Haxholli, Refi Haxholli, Sali Haxholli, Nuhi Metoli, Raman Metoli, Fatmir Pacoli, Muharrem Pacoli, Azem Canoli, Semsedin Vlasaliu, Faredin Vlasaliu, Idris Vitia, Jashar Metoli, Zen Metoli, Nazim Canoli, Halil Canoli, Shaban Canoli, Miftar Musliu, Sevdali Musliu. Komandanti i brigatës 153, zotri Fatmir Sop. Dhe shumë të respektuara familje të dëshmorëve, të nderuar invalid dhe veteran të luftës dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të pushtetit lokal dhe atij qendror të Republikës së Kosovës, të nderuar pranishëm. Me lejonit që në emër të organizatave të dalur nga lufta
dhe në emër të brigadës 153, të ju paraqitem me një fjalë rasti. Jemi tubuar sot këtu në mares të malësisë e Gollakut, në shenjë për kujtimi dhe nderimi për të gjithë ata heroni, dëshmor e martir të këtyre anëve, të cilët dhanë jetën e tyre që ne të jetojmë sot të lirë e të pavarur. Sot është 18 prilli, i cili është i caktuar si dita dëshmorëve të Prishtinës, ditët e krenarisë. Me rast, kujtojmë luftën heroike të popullit të kësaj ane, të udhëhequr nga ushtria shkrimtare e Kosovës. Kujtojmë trimrinë, guximin e çdo pjesëtari të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, që ndresën dhe durimin nga dhimbjet e tmerrshme të plagëve të marrura të invalidëve. E në veçanti kujtojmë heroizmin e dëshmorëve tanë. Të nderuar familjarë të dëshmorëve, dëshmorët vetëm ditëlindje kanë dhe ditën kur kaluan në përjetësi. Përderisa ne njerëzit e rëndëmt kemi lindjen dhe një ditë edhe do të vdesim, ata kanë vetëm ditëlindje. Dëshmorët janë të pavdekshëm nga se jeta, vepra dhe heroizmi tyre do të kujtohen për jetë nga të gjithë kombi shqiptar brez pas brezi. Ky është dallimi që i bën ata të pavdekshëm dhe ne do të përkulemi gjithmonë para tyre. E di mirë se juve, sikurse edhe neve, si shokët e tyre që jemi, na munguan dhe do të na mungojnë prezenca e tyre fizike. Por ata do të jetojnë gjithmonë pranë popullit e me popullin tonë, sepse ata janë vetë liria. Të nderuar të pranishëm, ushtria shlirimtare e Kosovës, e organizuar nga bit e bijat e këti populli, ka bërë një luftë të drejtë shlirimtare. Njësitet tona kanë qenë të organizuar në përfshatra deri në nivel batalioni, të udhëhequrat komanduar nga shtabi brigadës 153 me Selinë Zllash. Ne kemi vepruar si një zonë shumë e ndjeshme, kufitare me Serbinë pushtuese. Shumë betejë janë zhvilluar në përpjekje të pengimit të sjelljes nga Serbia në Kosovë të forcave të freskëta pushtuese të përbërë nga policë, ushtar e paramilitar serb. Ofenziva e prillit ishte përballja më e madhe ushtrisë shlirimtare të Kosovës me forcat pushtuese serbe. Aty më së miri u pa vendosmëria ushtarëve tanë e në veçanti qëndresa dhe heroizmi këtyre trimave që i nderojmë sot. Jemi shumë krenar me përkushtimin e të gjithë ushtarëve dhe me pastërtinë veprimeve luftarake duke mos shkelur në asnjë rast rregullat dhe ligjet e luftës. Asnjë vllavrasje nuk ka pas në mesin tonë. Asnjë njeri nuk na është vrarë pabesisht. Të gjitha levizjet që kanë bërë nga personalitetet e luftës janë prite për cilë pa asnjë problem nga njësitet tona. Përfshirë këtu edhe një pjesë të delegacionit të Rambujes, si dhe gjithë teknika e Radios Kosovë e Lirë. Ne organizatat e dalur nga lufta, së bashku me të gjithë luftëtare tonë, i jemi mirënjohës dhe jemi krenar me popullin tonë, i cili na mbështeti e na përkrahu me gjithçka që kishte në dispozicion. Shtëpitë e këtij populli ishin shtëpitë tona, sofrat e popullit ishin sofrat tona, dhe bitë e bijat e këtij popullit ishin edhe më shumë se ne të popullit janë këta dëshmorë e martirë. Të nderuara nëna dhe baballar, vëllezër e motra, djem dhe vajzat e dëshmorëve të kombit, të nderuar bashkëluftëtarët e mi, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar përfaqësues të forcave të armatosura të Kosovës, të nderuar përfaqësues të institucioneve lokale dhe atyre qendrore. Pikrisht sot, 19 vite më parë, është ky objekt i cili gjendet në kurrizin tim
që në shërbente për t'i shëru plagët e ushtarëve tonë. Dhe ne, sot, pas 19 viteve, jemi të bua këtu që t'i përkujtojmë dëshmorët e rënë, të përkujtojmë veprën, të përkujtojmë gjakun e dëshmorëve të lirisë. Gjaku i të cilëve u bë kurthemel për lirin tonë, u bë mur i pakalueshëm për barbaret e mesjetës. Të nderuar të pranishëm, aq sa dhimbja na rëndon sot. Të gjithëve ne së bashku si familjar, sot është mburrja dhe krenaria jonë. Është mburrja dhe krenaria përbashkët. Sot e përkujtojmë rezistencën dhe trimërinë e heronjëve tonë, guximin, bujarinë e popullatës të kësaj malësie, e cila priti dhe strehoi më së 60,000 qytetarë tonë, të cilët ishin dëbuar nga kryeqyteti i qendrës tonë. Ishin nisë drejtim kësaj malësie, u pritëm, u vendosën, i ushqyëm dhe asnjë nuk e lam të qëndroj në rrugë. Andaj, kjo vlen një mirënjohje për të gjithë ata të cilët u angazhuan në këtë mision. Ishte pikrisht sot e para 19 viteve aja qëfar ne e shohim dhe duhet të na vret në ndërgjegja se akoma edhe pas 19 viteve sot neve varrezët e dëshmorëve, shtabet e ushtrisë qendrore të Kosovës, shtëpitë të cilat na funksiononin dhe na shërbenin si pika të ushtrisë qendrore të Kosovës, na shërbenin si pika logjistike të ushtrisë qendrore të Kosovës, thuja se disi sikur janë anashkaluar nga të gjitha qeverit, qoftë të niveleve qendrore, të qoftë të niveleve lokale. Komuna Prishtinës ka ndonjë një buxhet të mjaftueshëm vetëm për të filluar ndërtimin dhe rregullimin e këtyre varrezave. Dhe unë besoj shumë që në vitin jubilar në 20 vjetorin e betejës së Marecit, këto varreza do të jenë të përfunduara dhe nuk do të qëndrojnë kështu sot. Luta dhe sakrifica idealet dhe amanetit dëshmorëve të kombit nuk ishte kështu si kjo sot që ne e kemi. Ishte ndryshe. Jo për një Kosovë si kjo që ne sot e kemi. Kur dihet dhe akoma duhet të presim një bedel gjelati i cili duhet të vi dhe të na voton qeveritë tona në Kosovë. Dhe akoma ne duhet të presim edhe mas 20 viteve ndoshta se ata duhet të na votojnë formime në ushtrisë tonë. Kjo nuk ishte amaneti i dëshmorëve tonë. Kjo nuk ishte kërkesa, kjo nuk ishte lufta, kjo nuk ishte sakrifica të cilën ata e dhanë gjokun për liri. Jo nuk e deshten një Kosovë të laramone, një Kosovë e cila është e paqasshme akoma edhe pas 19 viteve në çdo cep të saj. Prandaj, të nderuar të pranishëm, ata e deshen një Kosovë unike, një Kosovë sovrane, e deshen një Kosovë demokratike dhe të lirë. Ishin këto idealet dhe betimi për të cilën u ngriten. Dëshmorët e kombit, ata nuk rënë, se vepra e tyre i ngriti mbi vlerat profetike. U ngriten për mos të rënë kurrë, u ngriten për të qenë i përjetshëm kujtimi për ta. Lavdi dëshmorëve të kombit kudo që janë. Faleminderit. I dashur popull i Malësisë Marevcit, të dashur të pranishëm, fort nderuar dhe të respektuar mysafirë nga gjithë Kosova, të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore, zoti deputet Recep Selimi dhe një herit antari i shtabit përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës, zoti nënkryetar Selim Pacolli, ju të gjithë të tjerë, komandanti i brigadës 151 Fatmir Sopi, ju shtarak të ushtrisë Kosovës, deputet Pacolli nga ky mes, si edhe gjithë të praneshëm të tjerë, ju ushtarë, bashkëluftetarë të mi, ju popull, ju familjarë të dëshmorëve të kombit, me të cilët na bashkë ndamë atë pjesë të dhimbshme të historisë, por edhe të lavdishme me vetë faktin se ju dhe atë bitë tuaj për ditët e sotshme që po i gëzojmë. Vërtetë, kaluan 19 vjetë dhe ne për çdo vjet takohemi këtu, kthejmë dhe rikthejmë kujtimet nga ato ditë të vështira, të rënda,
të mundimshme, sakrifikuese, por edhe shumë krenare. Kjo malësi në momentin e duhur kur Atdheu thriste e dha provimin, ne luftetarve na e shtroi sofrën, atë na e bëri të pasur, na i ofroi djemt në rreshtat e gjatë të ushtrisë dhe mbi të gjitha na i fali dhe mbi të gjitha ja fali lirisë. Andaj, ju qytetarë të kësaj pjese, ju bashkë luftetarë, ju familjarë të dëshmorëve dhe të martirëve, të jeni krenarë për jetën mëtë, sepse e dhatë atë më të çmueshme në momentin kur duhej. Por çfarë po bëj sot për gjithë atë sakrificë që është bërë, për atë gjithë atë mundi që është bërë, për të gjithë ata jetra që janë dhënë dhe ku po shkojmë dhe ku jemi tani. Pak para me foli nën kryetari i komunës së Prishtinës, unë po besoj se do t'i maj fjalë sepse ai edhe ishte luftetar dhe mbi të gjitha e ka emocionin sikur që e kemi edhe ne, por jo më larg se 2 vjet e pat premtuar edhe kryetari që sot është kryetari i tij dhe nuk u bë realitet ai premtim. Unë po besoj se Selim Pacolli do të realizoj atë detyrë që e ka dhe ne me një mënyrë do të plotësojmë një amanet, do të plotësojmë një dëshirë të gjithve se ky vend duhet të jetë një vend ku rrezaton rrezet lirisë, ky vend duhet të jetë një prehje për të gjithë ku do të mund t'i përkujtonim dhe rikujtonim figurat të cilat ranë për këtë tokë dhe ne bënd të mundshme që ne të manifestojmë, ne të jetojmë dhe ne të gjallërojmë. Prandaj, duke ju përshëndetur edhe njëherë të gjithve dhe ja dhanë lirisë ata djemë. Ju faleminderit. Manetin se uala shiti, oh lart moralin, oh ju Gjithmonë, i pavdeshën dhe të mbetesh. Thank you.
Dero! Lavdi! Lavdi! Ditë më të vështira tona, po është një krenari që është pikërisht gjoku i këtyre dëshmorëve që ne sot e gëzojmë këtë liri. Ne jemi të gjithë vendeshëm që lirin kurrë nuk na i falë. Lirin na fitojnë djemt dhe bijat më të mira të kombit tonë, ata të cilët janë rrah dhe ne sot po jetojmë. Një çështje që jemi të vendeshëm që jemi obligues për veprën e tyre.